Plani i Presidentit Biden për infrastrukturën ka një përkufizim të gjerë mbi atë që llogaritet si infrastrukturë. Ai nuk përfshin vetëm riparimin e rrugëve dhe urave, por edhe zgjerimin e internetit kabllor dhe përmirësimin e teknologjisë për të zbutur ndryshimet klimatike. In my view, this is a once in a lifetime moment. Ky është një moment që mund të ndodhë një herë në jetë. Nuk mendoj se në 50 vitet e ardhme ne do të shohim një rast tjetër kur të kemi këtë kombinim të një nevoje të demonstruar, interesit dypartiak, padurimit të përhapur dhe një presidenti shumë mbështetës i cili është i përkushtuar jo vetëm për përmirësimin e infrastrukturës, por edhe për vendet e punës që ky projekt do të krijojë, tha sekretari i transportit Pete Buttigieg. Plani i presidentit Biden përfshin krijimin e një fuqie punëtore për energjinë e pastër dhe shndërrimin e kujdesit për të moshuarit në një profesion më vete. Udhëheqësit republikan thonë se propozimi është shumë i gjerë. Paketa parashikon ndërtimin e një rrjeti prej 500.000 stacionesh të karikimit të makinave elektrike deri në vitin 2030. Kur njerëzit mendojnë për infrastrukturën, ata mendojnë për rrugët, urat, portet dhe aeroportet. Këto përbëjnë një pjesë shumë të vogël të asaj që ata po e quajnë projekte infrastrukturës, tha senatori republikan Roy Blunt. Financimi i këtij projekti është gjithashtu një problem. Paketa propozon rritjen e taksave për korporatat që kundërshtohet nga republikanët. Projekt ligji tani po shqyrtohet nga Kongresi dhe udhëheqësit demokrat synojnë ta miratojnë në muajt e ardhshëm. Paketa do të jetë një provë për unitetin e Partisë Demokrate. Nëse zoti Biden nuk mund të marrë mbështetjen nga asnjë republikan, ai do të ketë nevojë për votën e çdo demokrati në Senatin e ndarë në mënyrë të barabartë.